Mirë po... Uh! Mirë po. Çka të mjell e kur? Ja, e kom di që taksirati ka me më zonë dika. Ky ujë është i mirë për tajën e për eshta, është i mirë. Bon hajrë më shkurt për zhugë, për... Për çka është i mirë? Për eshna është. Me çka mirë është? Për çka është i mirë uji? Fell, sa është fell? A, vallaj, për fell nuk e di. Miqtë e mi, përshëndetje nga ona Dea. Sot kom ardhë në banjën e Malishevës. Ku kjo banjë po njike për ujin shërues. E ky ujë po burojke direkt prej tokës. Gërlë, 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 gërlë. Siç po e shihni që ato uh, buron. Mirë, po çka më la përshtypje mu se njerëzit po vishin me u la edhe në këtë kohë. Do me thonë është ftoft temperatura, mirë po uji është shumë i nxehtë. Edhe unë isha hi m'u la, po po tutna pe prishi Ramazanin, edhe nuk di në se koka kogja fell. Po gjithsesi, unë po mundona me i taku disa banorë apo qytetar, me i pyet rreth banjës së Malishevës edhe për ujin se për çka shërben. E për më shumë detaje, qëndroni me neve jo. I nderum përshëndetje, a je lodhë? Jo, fort, jo, jo. Mirë, mirë. Te uji, a? I erdhëm pak te uji i banjës Malishevës, me këqyrë se qysh është se edhe senet e qysh janë punët, po për momentin mirë janë, ujtë është e nxehtë, Edhe sa ka mundet nim, ky ujë është i mirë për eshna, për tajën e shumë gjëra tjera. Unë çudita se kështu ftoft jashtë, uji këtu i nxehtë. Prej tokës del atje pak ma midis, Ose buron pej tokës, ujë të nxehtë se del pej atjehit. E a vin edhe gjatë dimrit qështu a? Po i ka se vin, kush është nevojli, ka se vjen. E kush ta, kush ta livdoi ty që erdhe? Mua, na i kena do miq këtu në banjë, e tanë që ata të bisedu qështu me ta, ata na tregun se është për për tajën e për eshta, është i mirë. Do me thonë, po që ta erdha. Ka gja për do sëmundje po të ka. Po, po, ka gja shumë, por nëse unë ato tjerët nuk i s'i kom mësu hala, veç ka gja do sëmundje të mira i krynë. E që sa vini, a vini shpesh? Ja, një herë jem ka unë, që ke dyta herë. E dyta herë, apo po. vren ai farë? Vëllai, për kom po, Se të pak po më kanë oj, po s'di gjon për shkofit edhe tash të herë, tash të shtin, tash për të qysh. Është punë të është, a pak kom ilaçe s'pa kom. Ma i mirë është ujë e sene, se s'ki kurrfarë, nuk e qenë të poshtë. Po. Nuk e qenë se thojnë në organizëm. E me i mulla, po ta merr menja, veç kom të Ja, ja, me i mulla, një herë s'po muj se... Se unë isha i veç me Ramazan. Edhe unë jem me Ramazan. E, na pranu, po, Në shta pa mi shti veç kom, nuk është, nuk është gajle edhe në Ramazan. Jo, se veç kom, se... Jo, po ti je tu pastru te shpia. Po habitesh këto, që të ta jo, ujë, shkon pa hire të poshtë. Ja, Allah s'besoj. Kush e ka me nijet, nuk besoj si shkon. Ja, po vrej. Po. Faleminderit shumë. Ju, po? po po na bon hajr pa vënë. Për çka? Njoni që të një katon aty, vjet kom nejtën që të qetha shka pasi bre, tha, pa marrë tha ujë, tha se më kanë dolë dhe i thot, jo, jëm, jëm të ylo, tha pre i thota. A di shka unë i thoti? Po, po, ai, e di, e di. E, E po vi për smuja të ndryshme, a? E ma shkurt mirë. Ka po vjen ky ujë? Për, bon hajrë ma shkurt për zhugë, për hollë që pe pravojnë. Apo, Se... ko, apo ko zhugë hala? A? Apo ko zhuga hala? Po, për që që, puqra janë. Po. E. E, prej kujt po vjen? Ha? Ka po vjen këta ujë? Kuj pa vjen? Po. Del pi toke. Qyri. I nxehtë. Qyri. A pe sheh? Edhe i nxehtë është. Po. E te a vjen shpesh? Ha? A vjen shpesh te? A vjen shpesh? Po. Dalë që ka pak si plakë pa, pa marrë hava dyz pak. Se ja, jo. Thonë është i mirë për eshna, a? Për çka është i mirë? Për eshna është. Me çka mirë është? Për çka është i mirë uji? Uji, uji. Ha? A është i mirë për eshna? Po. Për çka dush o i mirë? A po vinë kallabllak njerëz? Ha? A po vinë plot kallabllak? Po. Edhe dimrit a? Ha? Edhe dimrit a? Po. Edhe verës? Po. E ma shkurtu se ujë i pastër është. Se tash kur m'u çelë një qyshin atje, kur të bohet gjysore shprazët. Pra apet, apet je që të drasën e koron për në aty, e mushët rrafsh. E a pastrohet? A, po, po pasë pastrohet. Sa fell është? A? Fell. Sa është fell? Ky ujë del pi toke, ky i pastër është. Ky qyre, te, qyre. A, sa është fell, fell? A? Fell, sa është fell? A, vallaj për fell nuk e di. Tu shëti që këne edhe siç po i shihni, mbeturina paska. Këto mbeturina që të më kanë ardhë. Qyre ku është shporta, edhe në vend se me i gju në shport, i kanë gju domethonë te uji këto me ndot ujin. Pse? Pse me bo banorët apo qytetarët këtë gjo? Unë nuk po e kuptoj. Tu konë shporta ato me qitë n'ujë. Deri kur mo? Po nejse. Kam ja mojt, tash as jem që i në bërllog, as që hypi këtu. Pra, qysh po i shihni pamjet edhe jo, këtu me sa po duket, uji i tepërt po del ka këtu. Se shumë, veç po qarkullon. Kam nostalgji ndaj këtij bazenit të fortë, të që është edhe vi verës shpesh. Mu se i ftë mroj raport që ka ko ky ujë. Ja, kjo është bojë. Bojë është kjo, kjo. është shërus për? Po thujnë, shërus po bojë. Por për çdo sen, vallaj, shemë këtu për sy, për çdo sen. Për sy, për po, eshna, për... Po, për eshna s'di, ja për sy kështu. E. E ju a vini shpesh? Këto më me ditë vend alit më mirë, unë vin verës, po. Verës më shumë, Po, verës vin. Shpesh? E kush ta livdhej ty që erdhe këtu, kush ta përmeni? E, po... Unë i kam do vjetë dhe ve di që jo, e bojë e mirë kjo. Kjo nuk më ujë. Qyre, na bazen të Ferizaj kemi boll, por shembull ato janë, kanë, janë me klor, janë me se kjo, kjo pa klor. Kjo është be, krejt be, be, Ja, be, unë, me kalu këtë pare mos më nolë, qyre ai ploki, që ku ka njët? E so, thellë është është po gjatë? 2 metra, po. 2 metra, ani 2 metra që këni mos është një 70. E a pastrohet? Jo, kjo buron midis bazenit. Burimin e ka midis, në mes. Pastrohet vetë kjo, pi zotit. Pe ko burimin, që aty e ko burimin, kësur, që qetë edhe, kë, se di jam unë pëvërim një ane e ko. Ane e ko dolin, aty që del, që del në lumë aty, ama kjo pi bazenit del këtu. Edhe çka më interesant se i nxehtë. Po i nxehtë. Menja s'ma ka marrë. Po, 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 që, pëshe, nuk ka se kë ujë. Nuk ka se kë ujë zakonshëm që të mërdhin këtë ku. Këtë ku të mërdhin, çdo kun që asit. Po të se jashtë ftoft, mi mrena nxehtë. Po të këshyrë këtu. Se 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 nxehtë. E pra miqtë e mi, na tentu me bisedu me disa banorë, me na tregu rreth ujit, mirë po... Uh! A pe sheh çka te kur e mjella, që është ajo? A thash mirë? Çka te mjell e kur? Ja, e kom di që taksirati ka me më zonë dika. Po nejse, me shumë delikatesë. Bisedu me disa banorë më tregun rreth ujit, kështu që çka mbetet me thonë veç shihemi herave tjera.